Baleia, pau do exemplo do vídeo. Zobaczcie, że tak, nie mówię o to widzieć, ale on patrola była w ogóle. Se e ke hapur lokalin sonë, tash e filloi procedimin, lokalin emër të kujt është? Vllai. Kini autorizim që lëvizni? Po. Ku e keni? Ja, po të ndërë. Ta shohim për? Kini pajis me autorizim? Po. Po. Kini ka të tërgoni pa? Po. Kini autorizim lëvizje? Pa të kjo. Kini ka të tërgoni? Yes, I should work.